Buongiorno, re. Tani u zëva, sa bëra një kafe. Kishte ditë kaq të mira, pse ja futi shi tani? Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se vini në kanalin tim. Unë Maçela e le të fillojmë një vlog të ri. Bëra kafen e piva bilet se isha në telefon deri tani. E mbajta thjesht për efektin e dorë. Kam pako që nuk po filmoj vlog edhe ka ndodhur shumë ndryshime brenda në këtë shpinë. Jam fleksuar si e shikoni me këto flokët kështu, me onde, edhe them, kem let pak rumujon këtu në kuzhinë, sepse e shikoni. Ka ngelur kjo që e kam vënë me ujë të ngrohtë të zbutit. Ka ngelur edhe ato që i kemi që dje në mëngjes, sepse dje bëra qofte me patate në furrë. S'ma mban më njerëj mua tani. Jam bër, ça t'ju them ç'jam bër. A shumë herët se po bje shiash, desha t'ju tregoj që rastisi që i vura kësho këto e më pëlqevën shumë, mila aty i shtrirë, edhe duat t'ju tregoj pa këtu që ka ndodhur. Si fillim kam vënë këtë tapetin, ky tapeti është handmade, nuk e di që materiali është fikse, besoj mund t'a kuptoni është totalisht e berë në dorë, është një tapet designer italian që kushton 1000 euro, nuk më ka lënë mendja që të blej 1000 euro tapet, një dyqan që shkon e shet plaka Klajdi kishin edhe gjëra të këtilla, edhe ajo kishte ca vite që kishte mbyllur e gjërat që kishin ngelur jipte në çmime të tipit 100 euro, aq e morëm ne këta nga 1000, edhe jam robi më i lumtur në botë, edhe shkovi shumë bukur këtu brenda. Pëlqen si duket. A ti vura ato gjërat këtiçkat e mia është bukur? Edhe mundova të mbaj këtu vetëm këpucët kryesore që veshëm shumë. E tani jeni gati për pjesën time të preferuar. Tadan! Arriti mobilja njerës, ku neve do ulemi. Kemi stalkën ton këtu. Edhe lyhemi. Kam të gjitha make-upet e mia këtu. Kjo nuk do ri këtu, do ik. Do vjet një e bardhë IKEA-s këtu, jo kjo plastike. Mobilja që kam zgjedhur unë mora nga Amazon është kështu. Ka tre sertarka që nxin, mjaftueshëm gjëra mund të themi, edhe ka këto këmbët gold dhe detajet këto gold, ishte bashk me stolin, gjë e cila volit shumë, sepse kur e përdor, e nxer stolin, kur nuk e përdor, e fut stolin brenda, edhe mund të hapësh totalisht këta patë dhe në fare bezdi mobilja aty, kishte edhe pasyron brenda të çmimi. Në këtë pjesë të them që kjo është dhurata që më bëri daja i menusin në dajës të tajden, edhe shumë falem deri të dyve. Tani juve dini si shkojnë këto gjërat, ata ti hapën leket, ti blenat e që dërë. E dini më mirë se una. Tu do bëjnë sa ndryshime, kjo më pëlqen shumë, ma ka bler para 3 vjetëve të IKEA Nila, është një grua që kam njohur këtu në Itali, unë e kisha mbajtur të mbyllur të paketuar, e hapa vetëm tani, edhe në cim pa fund gjëra. Kam darë këtu me i kapet, këtu gjërat e buzve, të. Duhet të ndroj këto të dyja, jo këto vazot e jambos me, duhet të blecat të këtila, dhe e ka marrë në të përdorurat si pjatkë, do vetë gjithë beauty blenderat, kjo është i qelbur për momentin do e lajmë. Nuk e keni idem sa më pëlqen të ulem këtu, edhe të lyem. Është moment relaksi për mua, është diçka që bëj me shumë dëshirë tashme, sepse kam një vend ku mund ta bëj. Do filloj me concealerin sepse ku do shkosh o zemra pa concealer? Me këto rathet e zinj që nuk e kuptoj pse janë bërë kështu. Blend. Më pëlqen tive pak gjel vetullave. Kjo gjeli nuk ka asë ngjyrë brenda, thjesht mban gjasme të krefura. Edhe vetë në gjë që bën vërtet një ndryshim shumë të madh që është mascara. Edhe këta tip lip glossi nga Kiko. Ku do shkosh? Pse po lyesh? Kot, kam qef, thjesht më pëlqen ta bëj këtë si procedurë këtu. Nuk do shkoj asë kundi, në shtëpi do jemi. Për akoma një herë. Outfit of the day, kjo gjaketa ime e re, me bluzën e bardhë poshtë edhe tutat. Më pëlqen shumë kombinimi i tutave me gjaketave. Është fiksimi im i radhës. Kuptoni, në dimër me bluzën e tyrve, tani që është pranverë veçëm gjaketka. Edhe tani ikëm të bëjmë unboxing. Këpucë! Po kemi këpucë shumë partikolare. Diçka që nuk e dija asë që ndodhte. Jam ka kjo marka këtu, Vivaja. Prodhojnë nga plastike, do me thënë nga shishet e plastike si edhe mne materiale, paketime plastike që ndodhen. Këta i marën këto paketime edhe kryojnë këto këpucët, këshu që neve nuk ndodhëm ambientin edhe riciklojnë vërtet. Wow! Kur e hapë kutin, këtu të thot nga sa shishe plastike jam bërë këpucët. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kështu është pako, ja? Ju nuk mund të kuptoni bukurinë e kësaj këpucët. Kështu është një mjull në ngjyrën e të zezës edhe gris. Ka takon shumë të ullët, e gjë që mua më volit plus kër e ke burin e shkurtër, dhe të rëmish duhet veshësht taka të ullëtaj. Plus këto këpucët duhet jenë super të rehaqme se e shikoni janë gjë elastike, nuk janë diçka që të mbyt këmbën i mban atje. Më thoni juve tani për këtë këpucën sa elegante është, mund ta veshësh në punë, mund ta veshësh të shkosh të marrësh fëmijët nga shkolla, nga kopshi, nga ku të duash. Ke sa e lëkurës që duket aty në mes, më pëlqen jashtëzakonisht shumë. Mund ta veshësh nga mëngjesi deri në darkë, asa kur ke veshur atlete. Pastaj.
Edhe kjo thot që është bërë nga 6 kuti plastike. Çka janë këto që ka këtu brenda? Të jepet të gjitha informacionet si duhet t'i lash edhe si duhet t'i thash. Tani kjo nuk jam e sigurt se çfarë është. E tani mora një palëputë që nuk jam për të gjithë. Nuk do i pëlqen të gjithëve. E do ju them si mendova. Kto janë shapkat? Palmjuls të tjera apo janë me tak të ulët? Kto nuk janë për të mbajtur brenda, janë për të veshur jashtë. Unë gjithsesi i bleva me mendimin që ti vesh brenda. Ti kem një palë shapka të mira që i vesh në shtëpi kur të vin njerëz, për shembull që nuk je si etshme. Por si zonja e shtëpisë don të jesh e bukur e lezetshme kur të vin ti mirëpresësh të thonë a sa shtëpi e bukur, a sa zonja e shtëpisë e bukur. Veç këto shapkat edhe ngjelen ata pa fjalë, thonë ku i mori kjo këto lepitkat. Po, ta fiksi kputucët e gjysheve tona, shapka shtëpie, por seksi. Kto janë kputucët e fundit, janë një kuti më e madhe si e shikoni sepse këtu kemi çizme. Ja është shkruar që janë të krijuara me materiale të ricikluara. Are you ready? Janë këto çizmet këtu ngjyrë çokoladate edhe modeli takës është shumë i bukur partikolar, është ndryshe nga ato që kemi mësuar të shikojmë. Është shumë stil Kim Kardashian. Dëshuri më vet, kjo nga sa ishte e bërë? 12 shishe plastike. Ta si marka adhurova, e shpresoj vërtet shumë që të vazhdojmë të bashkëpunojmë me mua, sepse ishte një nga bashkëpunimet e mia më të bukura deri tani. Ja, edhe Milo këtu që do japa provimin e vet tani. Faleminderit Milo që respekton që mami ka një punë ku filmon video në YouTube, shumë faleminderit. Janë vërtet yll. Ju njerë që jeni mama, që keni karrocën edhe dilni me fëmijë dhe duhet të rini nga mbrapa, do kënaqeshit me këto e do ishit mama më fashionable. Unë përgjithsi kam qef e shikoni këtë pjesën këtu, shkonte këtu brenda. Edhe kam qef të vazhdoj të mbaj këtu brenda që mos hum formën kputca. Tani do ju le një klip të shikoni çfarë kam unë para syve, që të mundem pastaj t'ju prezantoj ashtu siç meriton. Çfarë të ka arritur e burro? Karriget edhe tavolina. Ka riget njerëz e tavolina në të njëjtën ditë, edhe nuk supozoj që do vinë në të njëjtën ditë, po jemi me fat. Ndërkohë këtu kam këtë divanin që ti ikte Papa Fingo, edhe aty jashtë do ja fusim sot me markuç, ta pastrojmë. Lefta është destra. Right është destra. E lefta është right është destra. Zemër mos më dëgjoj mua tani më se ç'o po hanë ndaj jashtë pastaj më kollitesh? Tavolina, vajti atje ku duhet të shkonte. Edhe i vura këtu si për këta tip vazo të bardh. Ma kishte dhënë ajo gruaja italiane kur mbylli dyqanin që i pte gjëra falas. Edhe disa qerin që edhe ato i mora nga jo, se kam një ark me qerin. Edhe këtu e lava këta përsëri me shpresën që kësaj radhe të përdoret për atë që është për të përdorur. Kam vënë shportat, po nuk kam me çfarë të mbush, se shikoni me dy patate, robi varfër çopret. Edhe këtë shportën se njëra do mbushet me patate, njëra me qep, e dini hudhra njërën tjetrën ti mbajmë këtu jashtë. Atje vura ujtin se s'kam ku ta qoj. Edhe këtë vazon ma ka dhe na jo. Idealisht do i mbaj brenda këtë vazon se më pëlqen shumë. Po për momentin që nuk e di ku ta qoj, po e le këtu, vure dhe ato pampasat e vjedhura. Duhet të kishim vjedhur pak më shumë që të mbushet. Të gjithë këta murin e duam ta lyem. Duam ta lyem të bardhë. Të gjithë këta deri aty. Por akoma po presim të vi babi që të mbulojmë njërë këto tubat. Që të suvatojmë disa pjesë janë për të suvatuar, pa pastaj do lyet. Aty lart kam këtë si ambazhur që kam blerë te IKEA. Nuk e di po jo kam treguar kur e bleva ose kur e vura. Më duket se jo. Besoj që shkon shumë me tavolinën, kemi disa miza që do futeshin te skena të zben. Si që shikoni, kjo është tavolina jonë, to janë kariget tona. Është bërë një nga pjesët më të bukura të shtëpisë tonë për neve të paktën, kënaqemi këtu. Ajo gjëja atje nuk shkon fare, e di, tham, do e ndroj në një të ardhme, kur do kemi mundësi. Tavolina, si që thash, është bërë me dru u lirë. Këto pjesët jalam originale ishin akoma më të mëdhaja, akoma më të hapura, por nuk deshim t'i presim këto pjesët. Janë bukuria e kësaj tavoline për ne. Klajdi edhe kushuriri vetë me zore kanë gritur këtë tavolinën që ta sjellëm këtu. Më pëlqen shumë edhe ajo pjesa aty që është hangur. Përdorim rezinën, jo atë transparentën, këtë të bardhën që ngjan si ngjyrë panë, mund të themi, besoj që shkon me ambientin e shtëpisë. Edhe këto janë kariget tona. Ju
thash janë të verdha ose më mirë ngjyrë mustarde, janë velute. Ky materiali këtu nuk e di po u bëpisë si do light. Shumë errake kam këtë pjesën. Më thoni, më këshilloni po juve i keni këto lloje karige. Këmbët e tavolinës e të karigeve janë të zeza, ashtu siç është edhe qeni im, që të kombinojnë kastile me qenin tim e kemi bërë këtë gjë. Edhe shkon shumë me pjesën lartë që është drita që ka të zeze gold. Pastaj si shikoni këtu burim një pasqyrë. Hello darkness my old friend. Këtë pasqyrën e kemi blerë në të përdorurat. Erdhi u lidh shumë bukur me këtë pjesën këtu e dashuroj. Me zor pres tani t'ju bëj një histori t'ju çaj kokën me këtë pasqyrë. Ju qeras në karamele tani më që më erdhat, hajt merrni nga një karamel. Këto karigit fantastike janë dhurata që më ka bërë nana me baban. I falenderoj shumë dhe i dua shumë. Në këtë moshë kanë arritur ata, do duhet ne t'i bënim dhurata, ndërkohë që ata na vazhdojnë na bëjnë neve dhurata. Shumë faleminderit nana e baba, ju dua shumë. Kalojmë te dhurata e tezeve. Shikoni një klip. I vërë në prita. Me në fund, si që shikoni, kemi edhe pasyrë në banjë. E desha pasyrën jo kuadrate. Volit shumë të kesh pasyrë në banjë, kisha haruar si ishte. Më thoni edhe ju po ju pëlqevi kjo pasyra që neve zjodhëm. Edhe për këtë do falenderoj shumë të dyja tezet e mia. Ju thash, është një pasyrë designer, ishte pak më e cimbisur si çmim, kështu që u duan të dyja tezet që të arrim të blejmë një pasqyrë. Shtëpia po mblidhet, po bëhet ashtu si e kemi ndëruar, e tani ka filluar të ndihet vërtet shtëpi, nuk e di po është koha që ka kaluar apo është kjo futja e mobiljeve këtu brenda. Nuk na dilet fare nga shtëpia. Jam shumë e lumtur. Çfarë t'ju them tani edhe për këtë pjesën këtu? Fillova të rregullojmë edhe oborin, si e shikoni, kam vënë ca kaktus këtu. Kam edhe dy aloe vera, një e bleva vetëm ma vadhurovi Ana. Do e bleva diet ndar nga Lidli, që ishin lirë. Edhe kemi në greqy shumë aloe vera, shpresoj të më rritet ajo shumë sa i është rritur edhe mamit, se mamit është bërë gigante. Kave këtu... I shikoni sa të bukur ai qanët e këto kaktus. Tu, është një gjë që të shtypësh gjërat brenda, kuptoni? Po i mungon të ajo gjëra që shtyp, po është druj vërtet, kjo më pëlqen shumë si gjë dekoruese aty. Edhe më në fund u kompletuaj edhe kjo pjesë aty, si për frigoriferit, e mbani mend që nuk ishte dollap. U vu më në fund edhe dollapka si për frigoriferit. Edhe biblioteka, gjeta këta librin këtu në të përdorurat që shkruan Greqa. Edhe këtu në fund vura këtë pikturën që më ka bërë një çun, një ndjekës nga ju. Ma dha te mitapi dhe mua më pëlqen shumë kjo piktura, kështu që do kishte vendin e vetë special. Thjesht që duhet të mbushur aty me libra akoma, do shohim si do e bëjmë. Ah, edhe lëvëm edhe këtë. Lëvëm edhe atë, po më duket që duhet të kishim bërë një ngjyrë pak më të errët. Klajdi tha ta bënim kështu, po unë jo, ja, nuk dua ta bëjmë ndryshe, një. Dëgjojini burra, dëgjojini donjëherë. Po mos bëj ushtore. Shikoni si vjen kur dëgjon ti javën që vjen çande dëgjon. Who's that boy? La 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 Do një qofte. Mm. Më në qoftet kam qofte haj dhe pshu, dja. Qdo një rip më ngusto të qepet e veta, i dini u pa. Mirë më ngjes, nga dita tjetër, jam zjerë po bëhem gati, sepse sot është e dit e premte të më ngjesit. Kemi lënë me Anën të ikëm në të përdorurat, në të mdhajat, kemi kopa vajtur. Po s'di qatë vesht, si është jeshi, ka kote keqe, pas taj del pak djel. Nuk, Dhe ta filloj me jinxet njerë. E kam shtëpin rumoj ndërko. Si u thash me shion dje, mi loj bënd e kam bët jasht, o zot, unë mundoj shat jalaj me Markuqi jasht, me letrat lagura, me të gjitha. Sot kemi të fshime, të lajme, të mbledhëm në përgjithësi, sepse nesër kemi miq në shtëpi. Kam kaq shumë xhaketa edhe e normale që dua të veshë nga këto xhaketa. E shikoni jashtë brenda si materiali i trash, por nuk është shumë trash. Të përdorurat njerëz kanë ato numrat, po ju pëlqevi diçka, do i mirni në numrin që ka. Nuk ka të zgjedhësh extra small, small, medium, large. Shumica nga ato që më pëlqejnë janë extra large. How fashionable is this girl? La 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 la. Momenti i çantës, do na mbaj kjo? Shpresoj. Dy opcion, ose kjo e bardha, ose kjo rozë. Kjo e bardha është e reja dhe dihet që të rendo do preferoja. Shkon, ose këtë rozën, thjesht për pak ngjyrë. E dëgjoni të çmendurin si ben, hyrë me dalëm nga shtëpia edhe buqet, lajgja, buqet. Oh, buongiorno, po nisim. Erdi ma erdi, erdi, nuk më la të presë, ja, nuk u vonu. O, që vonu. Ah, se u bërat bukur të shtetë. Na bërat tani po të kapë.
Oh, bello. Ah, po, shiko si është bërë poshtë, gjithë lule. Inshallah, kemi fatë sotan, gjem do një gjë, të gjem do një gjë të shtrejt. Nuk kam marrë ata. Qa s'ke marrë? Masker. Me ik merë masker. Tu në të përdorëve da gjeni tavolina. E kjo tavolina është antike. Kjo është mermer sigurt, mermer 100%. E këmbët mund t'i lyeni shumë thjesht gol dhe mbaron puna. Shikoni pasqyrë, tani Ana shko, vazhdo. Oh! Wow! Shikoni sa bukur, mund të fusni këtu lekët që s'keni. Mund të fusni Angelën dhe Ana, tu edhe ta mbyll. Dhe ta mbyll nga çao çao. Këmisha vintage njerëz këtu. Ka edhe tip xhile, kjo më pëlqejve shumë cute, po unë nuk i para vesh as halli. Gjeta një xhaketë. Është vogël, më rin tamam. 5 euro, 5 euro. Kë Ana mori lëmp, të vogël, kështu. Të vogël, shumë e vogël. Të vogël që mos bjerë në sy, kuptoni. Një bagazh plot vintage. Prej të lëmpë. E, kam lankeq, po ashtu pra, e, të zbukuroj me bagazhin. Jo, po kemi gotat edhe ty, e, shumë. O, jo t'ja shkjore. Qeni qmendur, i qmendur. Që të regoj qarë mora, sepse kam shumë pun, duhet të mbledhëm. Mora këto gotat, janë shumë të bukura që të veshë ata verën rozë këtu e njërën e tjetërën. Kisha marrë dy ratën e kaluar, nuk e di pse mora vetëm dy, edhe mora e dy të tjera tani, sepse vetëm dy kishin gjelur, 50 cent njëra, ta e pat. Duhet jetë një numër i vogël, që ju thosha që është vështirë të gjithë numërat vogla, ja, i gjeta. Edhe disa libra që kam lënë makinë, se nuk i mirë ato të gjitha, do i marrë më vonë që t'i vëm te libreria. Kazan koka tani. Vajti ora 1. Jam zgjuar që në 8. Jetë të vështirë bën, do thua shtri. Kam marr dy jeshile të mëdhaja që ngjajnë super vintage kështu anash. Nuk e di, mos shkojnë më shumë këtu këto apo ti ve këtu poshtë. Nuk e di, shoh të tjerat. Jan libra arti, me sa po shoh dhe po kuptoj. Ma pëlqejnë aty. Qërë t'i bëjnë që ka filluar e bovdek, kjo vetëm t'ja hesh këte. Rip Ludmilla. Nuk e di po e dini. Po, të vërtet e blevat, se të jajo video tha shumë do e bli artificiale. Po të artificialet nuk më pëlqyen, plus ishin më të shtrenta. Po ta mendosh që kjo mund të vdesin dit me shumë mundësi, do me thënë do vdesin dit, më me kisha bler artificiale njëre mirë. Që do duron të gjithë jetër. Desha ta vdes me duart e mija. E vetë një gjë që më je pak besdi këtu e shë kjo goldi me këte goldin janë dy goldin ndryshë. Por nejse. Edhe kjo AliExpressit që ta dini tani e mbushat se mban jo erë të mirë, po super erë të mirë. Ishte thjesht ajo që ju thas, është në një shishkë të vogël edhe ajo do hollojt me uj, pra ndaj mban të erë shumë të rendë, ndërsa kur e fut atje mban erë shpia fantastike. Ekstra këshilueshme. Duhet ikë pak lartë të papa fingo. Tu kam tabakan, edhe këtu duhet të gjej një mbulesë tavoline. Qorapka që më ka bërë nena, për mua edhe për Klajden, këto të leshit, e dini, i kam bajtur që janë të gjërat e pajës. Duhet të dini që në Papa Fingo kemi akoma gjëra, nuk di qërë janë, ku t'i verë. Riri kujtojmë, shkoj, marrë do një gjëre, zbrejtë. Kisha këto që bëjmë cupcakes. Ja, ka edhe këto të silikonit, si janë guzhinjere e famë shmo. Ja, e se momenti të një t'i heqën këto nga kutia e tyre, mos i heqë, t'i mbaj këshu. Këto dy gjëra ishin ato që prejvëm tortën në dasmën ton me Klajdin. Janë gotat. Që pivëm të dasma jo me Klajdin, i kisha bler gota Tiffany, shpresoj mos jenë thyër, mba njerë të keshe. Ishin gota të thjeshta, që pivëm shampanjën tonë. E në ngellet gjithë kjo kutia Tiffany në ko bosh, që të jetë dikusis bukurim të shpaja. Tavolina e drurit nuk mund t'i lesh pjatat si për të mbrota, që është dru, mund të ngellen shajnë, ose të nxere, ose njerën tjetërën, do të se spendit qka të mbulojt. Unë duhet i marrë ato, e dini ato gjërat që janë si tip druri, ratën, rethore, që ven vetëm pjatën sipër, po deri sa të vjej momentin, që t'i ikëm një IKEA, mbaj men që teze vjollëca, më kishte blerë njërë për diklinjen time dhe e kam bajtur akoma si që ma ka blerë nga Zara Home, një mbules tavolineje. Kjo këtu, e shikoni si e kam bajtur, halë është nesër nga vinë njërës, unë tani u kujtova vone dhe se kam larë. 100% këton, është bardë, tu kam një gjë, nuk e di asë po dërmbaj, asë po usë dërmbaj, është kjo që të vesherin, e kishte siel mami nga puna, po unë atë periud po eksploroja Italine dhe kjo është Murano, edhe di që Murano kushtën shumë, edhe mami thatë që duam këta, i thash, ajo është Murano, i duam,
Po të ku do e vetë anim? Pleragjia i zemrës tua, ja të gjitha e ka pas blet me vite, me vite. E fundit tabakaja nga Zara, që kur e bleva nuk ja u tregova, se nuk desha që ta të shpaketoja. Thjesht druri me gjam poshtë, e kishte me ullje, si mund të shikoni këtu, 20 euro nga 50 euro, normalisht ishte 30 euro, vetëm këta kishim vërë 20 euro, pa dashu me sa duket, e kur arita ti më tha 30, i thash më fal, i thash është 95, e më tha, a, i thash për e keni vërë nga bimisht, unë e le, nuk ka problema, më tha, jo, jo, do t'aja po po ashtë vërë nga bimisht, kështu që fatim, pa pa fingo stories dhe i quajmë këto. Oj, bukuro, e pe atë do një ndryshim. Ke heqë atë? Qërë kam hequr, more? Robotin. Te libreria, po të them! Po, e kësë kusë atë e vanë ato librat. Bure edhe lushkaj qenin këtu me librat. Hajde, një oni që ven jet! Ma në pun pizza, thotë, e sa që ma e dhe. Bef të mirë, bura. Unë nuk mora pizza, që më duke që uftof asat. Po, më dhe më pak barëku. Plus, kam këtë McDonald's në këtu akoma që se kam gren në drek, kështu që do ishte gjunaf të hargjoha lekot. Tururu! Tuturu, tuturu. Sa bezdjekje që hane dhe unë bje dhe të mbaj kamera në kokë. Milon, këtu e le, këtu e gjenë tani. Gjampa, bravo! Dush, gjame të reja me bluz të bardë brenda, sepse këto janë kanatjeret bluzat e shëndetit. Pa këto, në dimër nuk rritë. Klajdi po flet me Albionën e me gestin ande. La ka qorapet. Si nuk në latë rehat, oro bideot? Si s'na latë rehat, njerë? Si s'na latë rehat? Po zjemi tani, arriti pika që zjemi, se thot gesti ta sjellun mishin se është njëri që e bën të mirë. Ne i themi vetëm po e paguam ne. Gesti thot pastaj okay, do e paguani juve, pastaj unë i them Klaj ditore kështu të thot po nesër s'ti merr lekët e po zjemi. Falë shqiptar që më dha shqiptar që. Shikojnë me kush më flen mua. Ktu moj me këtë dockën moj aman. Kus më bën dockën aty me luska cenka im. O shpirti, o shenjë. Mirë mëngjes, gatita tjetër, është mëngjes, është herët, bëm gati, do ikëm në supermarket, s'kemi Azia. Jemi të vetmit njerës, që presëm njerës të tjerë, duke patur Azia. Meri blerat, ne. Outfitove dhe dhe me gjaket ka 100% lesh nga të përdorurat. Bëm pak freskët të shëherët sot. Shkoj gjithmon të fusë qelsat në gjep tani dhe janë të mbyllura. Njerës, nuk e dini që hapen gjepjat e kur janë të mbyllura. Zemra, nuk gjenë syzët e mija. Po si gjeni ke humbur. Klajdi t'ja blenë syzët, edhe bilis këto të kanë duruar shumë, u bënë 3 vjetë. Tjera tas në vitë. Klajdi i haronë për hotele, a ko e di unë restorante, a të McDonald's. Kështu që po nuk i gjenë, i ka humbur është e sigurt. Ti gëzosh e buri, ti gëzosh. Kush zonë t'i dërgoj një palë syzë, rej ban Klajdit, të na kontaktoj. Tani, du t'i dërgoj një histori. E gruaja ime kur dal gjithmonë pa maskerina, shoqyr marr 3-4 unë me vete. I harova, çfarë të bëj, çfarë mbaj në përgjepa. Kjo tani sa e vesh është e re. Edhe s'kam. Kështu është kur je se ke mendin. Kështu është kur je se ke mendin. Inshallah e heqim këtë ligjin e maskerinave, se dëgjova që nga data 1 prill nuk do duhen më. Jo, 1 maj. 1 prill hoqën Green Pass. Green Pass, ne nga data 1 maj do hiqnin edhe maskerina, të shoh. U dele, dele, dele. Si fillim burin na solli këtu të blejmë verën. As kafe s'kemi pjerë, nuk mund të shof alkoholin me su. Ta marrë një cheesecake edhe ti kemi gestit që e bera unë me duart e mija. Apo të marrë mbëllësira normale. I morën, jenë gati. E pe që punojt të shtunat, po ndërtojnë këta. Njerës, vetëm unë gëzojmë kur më vinë njerës në shpia, po të gjithë gëzojnë. Se unë jam shumë gëzuar që po vjenë Albiona me gestin sot. E di që do pim, do këndojmë, do kënaqemi, do këndojmë. Mirë, tururu do bej veç unë aty, po e kuptoni që dua të them. Njështu në qësë do e kalejmë vetëkë në shtëpi, yes. Tu, edhe ka dhe më përshi, një duham të pjekë mishë ndërko, këtu e ka dhe më përshi. Ta një ka djelë, faktikisht, shpresoj të vazhdoj të ke djelë, që të mund të pjekë mishë si njerës, njëherë në ka që na vinë njerë. Kuptoni me pjekje në mishit se bejun. Po me lanë mua në dorë, tost në zgarë, të shoqëruar me dzatësiki. Të reja, se s'kishim që valin 2 euro.
edhe rush që të bëjmë afetat, bejmë, afetat quen, që të bëjmë si të pasur. Ndini ju me rush, me gjera, me dy njerëz që të bëjnë najer. A shikoni çfarë gjeta lindor që janë këshu për Pashkët me pistaki, kricinja. Keni si sfond Klajdin që fshin qyret, erza, djath që nuk mund të mungoj, dile sku djathi që është i kësaj zonës nuk mund të mungoj, Coca-Cola, gjëra esenciale që nuk mund të mungoj në personin e shtëpi. Edhe Red Bullka. E më ka rënë telefoni. Klaudia Komshia. A ndoshta do të spostosh makinën? Angelo. Ciao Klaudia. Skuzën dhe t'i shumë. No, no, dimi. Këto vitaminat i kam haruar fare. E, këtu janë, pra nda i kam lënë aty. Do ma s'pëstosh ti? Por, në të s'pëstosh burë, që kedi? Kur sa t'kesh burën ti, mos e vritë fare. Modë mos e qaj kokën për s'pëstosh makina sa t'a kesh burën. Lule shtrydhe. Hehehehe. Bile sot mu bep jashtëzakonisht shumë qefi sepse na takovi një gocë, një grua që na ndjek. Edhe shumë gjë e bukur për mua kur na ndaloni në rrugë. Juve nuk mund ta arrini të kuptoni çfarë emocione na krijoni ne. Ne emocionohemi më shumë se ju, gëzohemi më shumë se ju kur na takoni. Edhe më tha gjithmonë shkoj kontrolloj aty seksionin e patatinave mos t'i gjej aty. Domapka, Lenorin me ulje, e dini çfarë kam bënë me lavatriçën e re, harxoj aq pak detersiv rrobash edhe kështu. I bje që unë hargjoja jazakoni shumë. Këto nuk e di i piklajdi shumë. Kastravec apo për salatën. Snak për qunin. Tja lejtë të t'i kjetë. Piper, që më kërkovi një ditë klajdi makarona me hudhër vaje piper. E thasht ta kemë për do njerë tjetër kur më kërkon. Moraj ca Filadelfia, mustardën, edhe disa avokado. Shpi kjo duket re. S'ke që bem. Të dil nga brenda. Edhe këte përparsen e kam marrë ati ku mora tapeti. Tash lino, besh. Edhe këtu ka këta si tip gjepi që është prej peshiri. Që të mund të fshish duart këtu, kuptoni e dini ju. Si bejnë ato që gatuajnë, pastrojnë, punojnë. E vesha që të jemi kompletuar. Sepse si do bë salat po nuk vore përparse. Do qelbe, spis, pu. Bëra salatën, hodha këto që shikoni bashkë me avokadon, duat e hedh edhe këto, po do pres gestin që të bëjmë edhe atë salcën vinegret, afetatit. Edhe këto i vura këshu, nuk e di, më pëlqenë si ide të vesh këto të gota. Edhe këtu nuk po e hap, po e pat, bërëm patatet me kungujt njërën tjetërën, sa të arin, do i fusën fur edhe janë të gjitha gati. Mungon kryesorja. Mishi, po unë se hakë shuqës më ndërës a parë. E bera edhe salcën vinegret. Që t'ju them, edhe për ma shërë e parë që po e bëjë këshu, i vura një lukë supe mustard, një lukë supe mjalt, 100 ml vaj ulliri, 200 ml vaj misri, krip, piper. E thoshti që po e shumë e trash, mund t'i gjithni edhe pak ujë. Arritën. Arritën se po buqet Milo, t'i vem këta sipër, sepse mos futaj do një misë. O, benvenuti re! E, me në fund të vini ta mam, jo për funë! Ti a ka erdhën? Me qa kem të dyrë? Rosh, tak të zoni, tak të zoni. Gracie. Ciao. O, benvenuta. Grazie. Grazie Albiona, grazie Gestinho. Ciao durate te canciller. Grande, grazie. Che li capta mam. Ciao da solo pur televisor. Prit me dhe qa mund tje. Indovina. Si è normale. La cambia televisor. Ma per dire televisor. No, me per te. Ma c'è un sì, me per te tu sei televisor. Io sono scioccata. È normale. Perché si vede un televisore, è di più. Ok, ma io sono scioccata adesso. Esh dhe frejnë qëtë, sepse esh ajo që i vjen ato të druri, anash, edhe betë si kuadrë, kur esh pikur. Ato të druri të ato! Jo, është vërtet televizor, nuk është një prank. A, ishte e thjeshtre. Gjeshte se e vjen, gjeli, po duke montuar në i gjenë. Që ta dini ju, shikoni, gjeshte ka se pak fa... Ja, kjo këtu njerë, këta këtu, dy gjarëka, ja, dy gjarëka, ty, dy gjarëka. Asje, asje, ma. Veti, marit nuk është pa i...
A ti zdi. Mas ma, mas ma, mas zdi që. Lutëm shumë. Do me qartë të maraton ka presë. Rosmarino nga obori jon. Kilometer zero. Mësoj pak e Klajdi ta aman. Aman qa shumur se sa po të zanë. Mësoj se me li pak. Mësoj pak a gese aman. Qa shumur. Qa për shkollon. Qa për shkollon. Qa dhe me të mësoj ti? Tu e ke të mësosh. Duhet t'ja vjedhësh një huri tjetri. Edhe këtu kemi për herë të parë tavolinë në tavolinë. E, po inauguroni tavolinën e Karigjet re. Shipe. Sa fasho ajko. Si rrje? Për tron, që sa rrje? Si sa mjeta. Gatovi, edhe tani nuk më lënë të laj asenat e mija. I la la vastavilja, më të të la. Po, lumë buri që t'kare. E di, lumë buri që t'kare. Ja temë që t'o ditë, pa asë në beson. Tatan! Tak më këtej. Erdi ora tik, vajti ora tet. Kështu që e përshëndetëm këtu Albionën. Të shkoni të bëni subscribe. Jam unë me një ora. Po, je. Me fugon, qa? Se vetëm ju keni kalë të bardë. Vetëm ne, qa? Ikan. Pra vetë këne u buri. Qa të bajt? Kishin dendur këtu do një vit të rinin me ne, të kalonin bukur. Usava. Ha, safto që bëni ashtë. Po. Një tregova që sot isha gjithë ditën me shapkat e mija të reja. Thjesht, nga poshtë kisha edhe shumë nga to qërapet Nike, se këshu është më stil. Unë po shofë këtu fosë të tunel, Nikolullin, e që të kuptoj qërë po ndodhë me atë që ka vrarë fëmi, ti ka vrarë, se ka vrarë, me shumë mundë si ka vrarë, nesë. Ora 10 e darkës, këshu do e mbyllës. Dita tjetër fillon me saponeria. Të blejmë do një detersiv, se vura një lavatriqe tani në mëngjes, edhe kuptove që më mungojnë shumë gjëra për lavatriqe. Ti marëm që mos më mungojnë në javën tjetër. Erda direkt u futa këtu që e përëktu janë shumica. Mora këto letrat, mua më volit, që kam kapur nga dy komente që më pyesim se i ve, e di që më kanë shumë shumica e dini për që a përdoret, për për ata që nuk din, ven një letër të këtil brenda në lavatriqe, edhe kjo thithë në gjyrat, po një robë lëshon gjyra, në vend që të bëjnë të gjitha robat qelbur e thithë kjo. Gjitha këta që thot që është edhe ta fusë si parfum vanilje në robat, por edhe për të larë qimentot, e mora më shumë për qimentot. Qese plerash mora shumë, mora e këto, dhe saponeria i ka gjithmonë me super ullje. Edhe këto gjithmonë të saponeria janë 3 cop, i ka gjithmonë me 9,90€. E tani kam plot. Buri do vezë. Thot që është i smur prap. Edhe javën e kaluar ishte i smur Klajdi, tani thot jam prap i smur. Po vdes. Po në shka qeni? Ti bëjmë babit veska, dhe edhe ti një veska. Dej me dhe robat, se pak të nësikur doli pak djelë, shpresu mos bjerë shi. Palto, janë gjanë me ate që ju tregova që mora me anën, po është si tip tren që ja ka marrë Klajdit, po në të përdojnë. Hëndit, qka ka lem fushë, më kam vushu robat, bukur. Pas do një ore, do dalë me anën, nuk e di që ka ndodhur të kjo vlogu, më shikoni gjithkon që po dalë. Do dalë me anën edhe me një gocë tjetër, njifte ana këtë gocën edhe ku erda unë Italie njofa edhe una. Edhe do dalëm se kemi shumë kopa dalë të treja të pim diçka, një aperitivo. Edhe pak e do fillojmë të bëjmë gati, idealisht do desha ty një të lajsh, apo nuk kam kohë. Kështu që do lajmë në dark, kur të kthehem më mirë. Me qanë të ndezur e kaloriferet, taj direkt. Kur i ndenë kështu. Klajdi ndërkohë ka hapur televizorin edhe gjithkohë dëgjoj të backgroundit tim. Edhe nuk e di çfarë të vesh. Çfarë të vesh? Ndërko, sot pasho kjo bluza mi ishte bërë me make-up dje. Si unë drova kur erda në shtëpje dhe vesha edhe lashna, me erdhën njerëzit edhe unë me bluzën me make-up. Ta fusë të lajë tani. Shumë basic, shumë thjesht. Kam filluar të rifiksojmë me këta si buskuq që është nga marka Bobby Brown. Është kjo ngjyra këtu, Bahama Brown. Kam fiksimet e mia si njëri, kaloj fazat e periudhat e mia si me veshit, si me make-upin, si me flokët. Tani po kaloj fazën që nuk më pëlqejnë të drejtë, i duaj gjithkon me atë pjastrën nga liu, gjithkon. Plus janë në zjatër flokët e mia. Doli komshia në balkonim, tha Angela, po shikoj videon të ndër në YouTube, është italiane, nuk kupto, nuk e di pse më shikon videot në YouTube. Me spionon. E më tha, mendova që ke vënë extension. Oh, pastaj vura re un flokët janë zjatur. Mashallah, mashallah, kapni hundën, se do më merrem sy. Them të hedhë
këtë xhaketën sipër. Mos vesh G-box monokromatik look kështu të kafes. Converse, Converse or Nike? Converse. Uaj, shkon më shumë. Ah, je bërë ti i fashja Aiko. Fashja Aiko jeve. Edhe do ik një herë te banka, të tërheq lek, edhe pastaj me semi. Edhe bankën e kemi të lodhur, nuk më la të tërheq lek. Përshëndetje të gjithëve. E seksi fashja Aiko. Ti me atlete pero, sa herë ma fut. Kur me zorë gas me atlete, jo për gas me taka. Oh no, anxiety creeps up on me. Is this how it's supposed to feel? Tell me what... Iku edhe kjo, iku e kjo natë. Ciao, Tuna. Kemi dhurat të rej për shpino, buri. Vesh dhurat apo në minu? Të gjithë në mendojnë. Ja të hapën bashkë dhuratën, se i thash edhe Fiorellës se asë për hapë të që do të hapë në ndjekësit. Shikoni sa i bukur edhe paketimi. Shikoni një vazë për lule. Kjo është edhe marka, shkruan Kristaliera Italiana. Shumë e bukur, e dini fiksimin tim me lulet. Fiorella, faleminderit vërtet shumë. Nuk ishte nevoja, po shumë faleminderit. Na thuaj të vërtetën. 3 orë që kam ikur, unë çfarë po bën? Po shoh televizor. Më duket që nuk ishte ide e mirë kjo. Do ikëm të marrëm pizza. Ka vajtër mendja për pizza. Te Big Beni, te Beni i madh. Unë gjithmonë kam marrë pizzën e vogël e gjithmonë e kam paguar 6 euro. Sot 7.50 e kanë arritur çmimin 1 euro i gjysë. Paktën më falën e një Pepsi, më falën. E pagova e strapagova, po më falën le të them. Nëse nuk kanë faj, ato janë rritur gjithë çmimet, nuk ka se ato të arrisin për me fitu më shumë, po. Veç unë mora, se buri qëpar po vilte në shpi, po nxirë të zorët, kështu që po jeni duke ngrënda ju, ju bëvë të mirë. Në ma kamkën, në ma kamkën tje, bravo, ha, ha. Halo. Kupozitë me Covid. Jem me Covid. Jem me Covid. Zerë be kokën time. Kokën tate. Mere gestin e Albion në shpet. Are, Klapo, duhet të bej edhe unë karantin me ty tani. Shpresoj, mos e ngjitse edhe unë, se Klajdi nuk është hera parë që po e mere, kështë e marrë edhe vjetë për ditë lindjen time për mbani me. Unë nuk e mora. Shikojni këtë lugën që i ngellet këtu shuqeri. To, janë gjerat e Klajdi. Shpresoj mos e kemi ngjitur gestit e Albionit se kanë edhe fëmijë e vogël pa. Unë e Klajdi, hajde. Unë duhet ikë te postat se s'bën se po nuk vajta sop, nesër më kthin mbrapsht pakon. Buongiorno. Buongiorno. Accoli. Grazie. Prego. Ciao. Para se tik të postë, mariti, ta hapëm me surprizë këtë pakat. Kjo është dhurata e mamit edhe e babit për ditëlindjen time. Ma kam porositur që kur kisha ditëlindjen edhe nuk arritën që nuk arritën, ka që japë, do me thënë imaginoj, u fut prilli, unë kisha në datën 10 mars ditëlindje, kjo është porositur datën 12 edhe arritin në prill, nuk ka shkolla i t'i gjesh, shpresoj të ke marrë numërën korekt, që pas ka marrë numërin korekt do duhet i gdhe. Tadam! Mora Nike Dunk Low. Kur më pyetën çfarë do për ditëlindje, thash duaj që të tretë më blini, domethënë mami, babi, Eleana, se dhe Eleana më pyetën çfarë dua për ditëlindje, e Klajdi të tretë më bëni dhuratë këto këpucët. Por e mori për sipër vet babi, o zot le të më bën. Duken më të më dhaja bile se re, se un kam vënë që të më rinë të vogla. Ja, nuk mund të kuptoni jo tani gëzimin tim, jo. Kam lënë edhe derën hapur, bravo. Bravo më qoftë. Ah, ti gëzosh. 1 2 3 Ta tu i pala pe Maria, 1, 2, 3 Ta pa tu tu pala. Isha la s'ka njerës aty të posta. Grazie. Kam zirë Lidli pistoletën me 25 euro, që që vraponi. Shofëm qa ka porosit youtuber ja juaj preferuar në botë. Dy palë këpucët, lashnam. Ashtë edhe Klajdi në shpidre që taj, mos ishte sot pak. I gjitha këto këpucët e vinte që thoni, janë qizme, a i stili cowboy, teksani, edhe këto këpucët janë shumë të shtrenta në përgjithsi, ku do që të shofësh. Këto ishi numërim të reja, marka Dixi, e që hyra kontrolova kushton 150 euro, edhe Mila Boti me 30 euro. Unë ndërkohë se kisha shitur ato robabanjat për mbani e men, e kisha shitur ato unë në 30 euro. Me leket e atyrve mora këto. Kjo është marka. Dhe po vjen me mu, po vjen me mu.
Ke tre, i bie që ishin dyqani ekspozitë. Po pra, kishte vetëm kputcat e kësaj marke, do ketë mbyllur dyqanin e vet ai. Tatan, ha tani si do i liam për 30 euro, kur hyra në internet edhe realisht i gjeta me 150. Lavorazione artigianale made in Italy. Italianë të bën me dorë. Si të duket? Shumë bukur. Të pëlqen vërtet? Po. Kështu duken, shpresoj që po i shikoni, i adhuroj. Është shumë stil i bukur ky. I këpucve të cowboyve, nuk është diçka që vijnë edhe ikën nga moda, është gjithmonë në modë, është diçka standarde. Kam ato të zeza që kam veshur kur kam dalë me Elanën, po ato janë me pak tak. Nuk i vesh për përdita, ndërsa këto mund t'i veshësh me jeans për përdita, s'kam fare tak. Plus janë material kamoshi, jo lëkure, të cilën e vlerësoj shumë. Po bleni një palqizme në durat keni qenë një brapa që ju bërë njerë. Jam smur. Ti është po bëm viktimën, Klajti, që i dhem kokër, po bëm viktimën tani. Nërëm dhe ma si gjëm, dhim të edhja për ti. Ha, pa ti është viktimën, po bëm tani. Who's that, girl? Who's that chick? Nuk e di sa palë këpucu kam të reguar të reja në këta vlog. Lash, na. Po është për herë të parë diku që pojnë të kjo kanali edhe shef që umble 5 palë këpucu. Nuk ndodhë gjdo dit njerës, ndodhë një herë, që t'ju them tani edhe una. Ja, keni Klajdin që më talë. Cajnë të zëmë këtë spifura. Kush blevi, re? Kush blevi? Kush blevi? Tre palmi dërguan dhurat, një palmi blevi babi dhurat, veç këto bleva. Ha? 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 Po për mu? Si gja për mu? Si më kërkove ti muaj të lashun pak puc? Po, të kërkove. Edhe unë desha ato, gjartë. Ikë, porositi me ato lekat. Jo, nuk mi blej grua, ja. Do ti ble unë, ari urtani. Dhjetë orë Netflix. Shife që atë ka marrë të grua, ja, këtu. Përveç, dy tampone. Edhe, kishte këtu si vitamina, nuk kishte të tjera. E, për mi. Ishim e më të lira, thash, haj, po i marrë, po t'i provoj. A, mirë, ba. E dini që e marrën vitaminat saj, dhe e Klajdi kur smuret, atër më kujtoj t'i marrë, sa ato meren që më smuresh, për gjdo dit, Klajdi kur smuret, kujtoj t'i marrë. Nesë, e më tha kam baruar e jo dhe, veja mere. Vetëm këta i kishte farmacia vitamin D, se unë nuk duaj që ta tret në uje, kam shumë bezdima shpif, unë duaj ta pik si kokër, me uje më barovi puna. Nuk mund e shtikësht e Lidli e mos marrësh lule, bilës këto këtu të bardat që po i shikoni kanë dëruar aq shumë, që shikoni kanë cërë këshu të reja. Shive që të mori gruaja? Unë të la biskuito. Veç për 2 orë time. Dje që i ka 3 orë që dola me gocat e bani men, kur u këteva më kishte me kokur qokolade në shpi. Dje Klajdi e ngrë një të këtil të gjithën dhe. Këshu që mora e 2. Reward. Edhe Kinder Paradiso. Shikojmë i të smurim që donë të bej zgarë prap. Ose i smur që jam, o një javë në shpi. Sa ju mbylla mareti mesazh nga shoqet e mia, vdiq mami i shoqes time të ngushtë, e një grua shumë e re, as 50 vjeç, maksimum 50 vjeç. Kishte sëmundje të rënd këtu e disa vite, e cila spostoi nga njëri vend te tjetri. Edhe kohët e fundit ka qenë në spital. Dje fola edhe me shoqen time që pyeta si janë të gjitha gjërat, e më tha, "E din ku do shkojnë, thjesht po e presin nga momenti në moment dhe sot më shkroi ti mesazh që iku mami asaj." Ndërkohë kjo shoqe ime në shtator të martoj, edhe nuk mund të imaginoj si është martoj është për mamin të ndër. Edhe normalisht e vazhdoja këtë vlogun sot gjithë ditën, por besoj më kuptoni që tani nuk ka kuptim për mua të vazhdoj të flasë pare një kamere, është një moment i vështirë. Tu po ju le, e ne do shkojmë te video e radhës.